Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në hapësirën informative në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Dita e sotme ka shënuar lëvizje të shtuar në të dyja anët e kufirit në pikën e kalimit kufitar të KKV-s. Burime nga Drejtoria Rajonale Kufirit bëjnë të ditur se kanë lënë Shqipërinë gjatë 24 orëve të fundit 3520 persona, ndërsa numri atyre që kanë hyrë në territorin shqiptar ka shkuar 4662. Rruga që të çon në fshatin Valare është kthyer në problematik për banorët e njësisë administrative e Lungjëri për shkak të punimeve që kryen për ujësjellsinë e ri. Ata kërkojnë nga firma zbatuese të përshpejtojë ritmin e punës për t'i dhënë fund punimeve. Gurs Kalitja është një nga zanatet me të cilat krenohet qyteti Gurs. Një nga mjeshtrat e palodhur është edhe 57 vjeçari Drini Gjoni, i cili skalit prej 30 vitesh kaldrëme tradicional të Gjirokastrës. Zhvillohet në Dervicjan sezoni i dytë i garave sportive Deropoli Run. Pjesëmarrësit garuan në kategoritë 12-61 km. Ky event u organizua nga Bashkia Dropull në bashkëpunim me Konsullatën e Përgjithshme të Greqisë në Gjirokastër. Hyjëm tani më gjerësisht. Dita e sotme ka shënuar lëvizje të shtuar në të dy anët e kufirit në pikën e kalimit kufitar të KKV-s. Burime nga Drejtoria Rajonale Kufirit bëjnë të ditur se kanë lënë Shqipërinë gjatë 24 orëve të fundit 3520 persona, ndërsa numri atyre që kanë hyrë në territorin shqiptar ka shkuar 4662. Fundjava ka shënuar fluks së lëvizjesh në pikën e kalimit kufitar të KKV-s si në ardhje dhe në ikje. Janë kryesisht emigrantët që pas së përfundimit të pushimeve në vendlindje, kanë nisur kthimin për në shtetin Elena aty ku jetojnë edhe punojnë. Por nuk mungojnë as shtetasit shqiptar që preferojnë t'i kalojnë pushimet e verës në shtetin fqinj. Këtë janë pamjet që vijnë nga dogana e KKV-s sot paradite, ku bie në sy një numër i madh automjetesh të vogla dhe autobus të linjave interurbane që janë në pritje për të kaluar në territorin e shtetit grek. Për të evituar radhët dhe orët e pritjes, pala shqiptare ka aktivizuar 6 sportele, ndërkohë që në varësi të lëvizjeve shkojnë deri në 8. Nga Saranda. A ty jetoni? Jetoni këtë një. Ktheheni pas pushimeve? Pas pushimeve. Kaluat? Mirë, kënaqshëm. Dokumentacion në dur, e keni për të kaluar kufirin? Kemi, çdo gjë në rregull. Gjysë more, ç'të bëjmë, të presim. I mbaruat pushime? Mirë kaluam, në fshatin e gruas ish, mirë kaluam, edhe nga motë më mirë. Dokumentacionin nevojshëm, e keni për të kaluar? Po, në gjitha, në kemi. Test apo keni bërë vaksinën? Kam bërë vaksinën. Jemi në rregull me ato. Kemi pak, e mbi gjysore. E për mua e shumë. Kjo. Po ata që janë me fëmijë degjel aty. Ka shumë, do të thotë nuk ka aq në një organizim ose mungon në një sportel. Këto orë janë të ngarkuara, do të ketë shumë shumë sportele për këto raste. Pushimet si kaluan? Shumë mirë. Të natyur jemi. Jeni pa isu me gjitha dokumentat ose kërkesat që kërkojnë në pala greke për të kaluar kufirin? Me gjitha, po. Testa apo vaksin? Vaksinat, po. Jemi shumë të natyur edhe me pushimin të kalom këtej, për së mbari. Gjusë mare. Ktheheni pas pushimeve? Po. Si i kaluar ato? Mirë. Sa ko keni që pristin e la? Tani, sa erdhëm. Gjusore. Si ju duket situata këtu? Dhe tani jam mirë. Shojmë ndaj. Si ju kthim? Kur erdhëm për ne, atëherë ishte më shumë. Kur të kthem ndaj. Ne shojmë sa presim. Tu si patra. Atëherë si kaluat? Ktheheni pas pushimeve në vendet e punës? Mirë, si Shqipëri. Si në Shqipëri. Pra herë mirë. Me dokumentat i keni plotësuar për të kaluar kufirin sot? Them se po. Në regullim. Përse këtë humës në dalë. Test apo vaksin? Vaksina të mdhejnë, të vajza madhe, test. Së kemi, të shi e erda. 25 minutë. Kemi, jo, s'ka shumë radhë, jo. Ka patur radhë më shumë, brëndaj më duket, jo, mirë është. Të shi është normale në një pik, të shi kufitare në dogan, do ketë. Është edhe data që këthejnë, se kanë baruar lejnë shumica, kështu që.
Edhe ju ktheheni përfundimisht në Greqi pas pushimeve? Jo, ne do vemi me pushime. Do vemi me ca ditë me pushime. Sipas statistikave të publikuara nga Drejtoria Rajonale e Kufirit, gjatë 24 orëve të fundit, udhëtuan nga Shqipëria drejt Greqisë 3520 persona, ndërsa në sportelet e hyrjes janë regjistruar 4662 shtetas, çka tregon se vijon ende kthimi i emigrantëve në Shqipëri. Krahasuar me një ditë më parë, këto shifra janë rritur përkatësisht me të paktën 500. Rruga që të çon në fshatin Valare është kthyer në problematik për banorët e njësisë administrative Lungjëri, për shkak të punimeve që po kryhen për ujësjellsin e ri. Ata kërkojnë nga firma zbatuese të përshpejtojë ritmin e punës për t'i dhënë fund punimeve. Edhe pse ka nisur para një viti e gjysmë, punimet për jetën e ri të ujësjellsit vijojnë ende duke u kthyer në shqetësim për banorët e Lungjërisë. Kjo është situata në rrugën që të çon në fshatin Valare. Rruga është kthyer pothuajse me një kalim dhe automjeteve u duhet të respektojnë njëri tjetrin duke u vështirësuar lëvizjen dhe duke u marrë më shumë kohë për të arritur në destinacion. Kjo situatë e krijuar nga zvaritja e punimeve është kthyer në bezdi për banorët dhe përdoruesit e rregullt të kësaj rruge. Teksa ngrenjtë të shqetësim kërkojnë nga firma zbatuese të mos neglizhoj, por të mbyll punimet sa më shpejt. E pat vetë rrugën, në gjendje është. Ky është edhe unë jam një përdorues i kësaj rruge i përditshëm, sepse kam një aktivitet bujqësor këtu dhe ky është një shqetësim i gjithë këtij komuniteti. Për arsye se kjo firmë ka një vit e gjysmë që ka filluar, ka aksidentuar rrugën për të bërë ujësjellsin dhe aktualisht nuk po e kthen në gjendjen e mbarshme. Punohet një ditë, rrjet 5 ditë dhe e kanë bërë që nga Urelumit deri në Valare, gropa dhe asnjë lloj sinjalistike. Rruga as nuk spërkatet me ujë për të mos dëmtuar shëndetin e njerëzve dhe punohet një ditë, rrjet 10 ditë. Unë nuk e marr vesh, fjala vjen se edhe në Kandahar, s'ma do mendja të jetë kështu siç po bëjmë neve një vit e kusur me këtë rrugë. U kemi bërë thirrje dhe aktualisht dalim gjithë pafuqishëm për arsye kësaj firme që ma do mendja duhet të jetë një firmë fantazm, se duhet thoni është dorë e dytë e tretë që ka marr. Përderisa është një investim gjerman dhe të cilën në këtë mënyrë me popullin e Gjirokastër, kjo është një fyerje për të gjithë ne. Punohet ditën, punohet natën, të kthehet rruga në gjendje e mbarshme. Kjo është një siç e pat vet. Një makinë vjen ande, një këta bëhet burim sherri, burim aksidenti. Unë kam lajmëruar dhe policinë dhe sot ata kanë ardhur përsëri për të marrë masat punojësit e policisë dhe i bëjmë thirrje firmës kush e ka marrë, kush e ka marrë ti dalë zot kësaj pune, se e bëri gjithë Gjirokastër Kandahar. Po vajte një vit e gjysmë, ja kështu vazhdojmë. Punojnë 2 ditë, ikin 20 ditë. Siç e shikoni vetë gjendja duket vetë. S'ka nevojë të flas fare. No comment se don. Vazhdo kështu. Taksat i duan. Po si pagove ka matën atë kërkoj? Ja këtë punë kanë, firma. Se bëjnë ta marrë firmë tjetër, ta bëjnë. Qa ka? Ju e një përdorues i përditshëm? Po i përditshëm, o transport publik, i përditshëm. Qdo bëjnë, këtë punë kanë këtu, kështu vazhdojnë. Ja i shikoj gjithë gjatësin e rrugës e si është. Bëjnë një gropë sot, rrinë 10 ditë, ikin një muaj se nga punojnë, se nga vinë, drejqin mervesh, pa kriterë, pa limitë. Prania e lagështisë në disa institucione arsimore do të marë fund gjatë muajt gusht. Nga Drejtoria e Arsimit në bashkinë Gjirokastër do të investohet për hidroizolimin e dyta racave të shkollës Iri Shaplo dhe palestrës gjimnazit gjusor Pandeli Sotiri. Në kuadër të përgatitjeve për vënje në gatishmëri të ambienteve shkollore për vitin e ri mësimor 2021-2022, Bashkia Gjirokastër do të ndërhyjë edhe për eliminimin e lagështisë, problematike hasur në disa institucione arsimore. I domosdoshëm është hidroizolimi të aracës së gjimnazit Sir Shaplo dhe palestrës së gjimnazit gjuhësor Pandeli Sotiri. Ajo që ne kemi pasur problem gjatë vitit që kaloi ishte taraca e shkollës Sir Shaplo. Bashkia ka vendosur që të bëjë një hidroizolim të ri të komplet të sipërfaqes së taracës. Pasi edhe pas ndërhyrjes që ne bëm vjet, si pasojë shirave të shumt, nuk u arriti të gjendej problemi se ku ishte tamam. Kështu që kemi vendosur që do ndërhyjet tek shkolla Siri Shaplo. Plus edhe në disa shkolla të tjera të cilat kanë pasur probleme, për shembull palestra e shkollës pedagogjike, edhe ajo do hidroizolohet.
Prania e lagështisë në palestrën e shkollës Pandelis Otiri dhe shkatrimi këndit sportiv e ka bërë të pamundur realizimin e orës së edukimit fizik në këto vitet e fundit. Pas një sezoni të vështirë të ndikuar nga situata pandemike në mbar botën, ky sezon turistik vlerësohet i mirë nga artizanët gjirokastrit që ushtrojnë aktivitetin e tyre në pazarin karakteristik. Bizneset e artizanatit në pazarin karakteristik të Gjirokastrës e vlerësojnë pozitive ecurinë e turizmit këtë sezon. Pas një viti pandemie që krijoi probleme lidhur me zhvillimin ekonomik të qytetit të UNESCO-s, artizanët shprehen më optimiste të kënaqur. Periudhën e pandemisë ata e kanë shfrytëzuar për të sjellë sa më shumë punime për të plotësuar kërkesat e vizitorëve të qytetit të Gurt. Ata shpresojnë për një sezon më të zgjatur në kohë që të kenë mundësi të shesin ato. Duke parë vitin e vjeshëm që ishte cop-cop, si vjetë pak më ndryshe. Është një qikë më ndryshe, ka lëvizje, ka filluar të vinë edhe pak italian, pak fare, pak gjerman, sa për kripi, themi. Por që është pak më ndryshe nga vjetë. Normal, së mund të themi që është turizm, por është pak më ndryshe nga vjetë. Vjeme më mirë. Turistët që vinë janë lindorë, faktikisht, edhe lindorë normal që magnetin marin, gjërat e vogla. Nuk është se ka turistët të jenë potentë dhe të marrin gjëra që ne punojmë punimet artizanale ose gjëra të jenë të kenë më shumë vlerë. Më shumë është ideja e magneteve. Do të lëvizin në gjithë Shqipërinë sa do marrin, sa do blejnë. Shqipëria është e vogël. Sezoni turistik është më ndryshe nga viti i kaluar. Ka shumë lëvizje për sa i përket vizitorëve të huaj dhe vendas. Shpenzimet e tyre janë pak minimale. Unë e kam theksuar dhe herë tjetër, po kjo dihet e kuptohet nga gjithë që pandemia ka bërë punë e vetë edhe në anën ekonomike të njerëzve, kudo që janë, pra në gjithë botën, se pandemia ishte në gjithë botën. Personalisht këtu mund të them se jam i kënaqur, sepse isha i përgatitur për këtë sezon që do kishte lëvizje më tepër dhe unë isha përgatitur nisur dhe nga përvoja e viteve të kaluara se çfarë kërkojnë vizitorët e huaj, pra kërkesat e tyre jam munduar që t'i plotësoj dhe kërkesat e tyre janë në rritje, kështu që dhe kërkesa jonë ndaj vetes sonë është në rritje. Kam vërë që vizitorët tërheqin shumë produktet që kanë të bëjnë me simbolet tona kombëtare. Dhe ajo që na përfaqëson ne më mirë është shqiponja, të cilën unë kam bërë për masa të ndryshme për t'ju përgjigjur të gjithë vizitorëve. Ndërsa ne këtu në Gjirokastër na përfaqëson Kalaja, që është madhështore, është monument kulturë kategorisë së parë, është nga më të vizitueshmet. Dhe kjo nga ana ime është bërë në përmasa dhe forma nga më të ndryshmet në mënyrë që të jetë e tërheqshme. Tani ka goxha lëvizje, ka shumë fluks turistash që vinë, si vendas dhe të huaj, të gjithë janë të interesuar për të parë Gjirokastrën, për të parë punimet tona, ka blerje, gjërat vënë mirë, shpresoj sa të jetë sezoni të zgjati dhe ne të kemi një çik lëvizje dhe shitje. Të gjitha dyqanet furnizohen me produkte të reja, mundohen çdo dyqan të nxjerrë prodhimet e tyre. Në përgjithësi, besoj dhe shitësit e tjerë do jenë të kënaqur si dhe unë. Gurskalitja është një nga zanatet me të cilat krenohet qyteti i Gurt. Një nga mjeshtrat e palodhur është edhe 57 vjeçari Drini Gjoni, i cili skalit prej 30 vitesh kaldrëmet tradicional të Gjirokastrës. Mjeshtrat që punojnë në rrugët e kaldrëmta po e përcjellin këtë zanat edhe tek brezat e rinj. Një ndër ta është 57 vjeçari Drini Gjoni. Për rreth 30 vite Drini ka punuar si gurgdhënës në Gjirokastër, krah mjeshtrave më të njohur të kohës. Për të punosh për restaurimin e rrugëve të kaldrëmta është një emocion i veçantë. Me zanatin e gurskalitësit më lidh çdo moment i jetës që kam kaluar në Gjirokastër, shpreh Drini. Për mua është përgjegjësi që të punoj në mënyrë cilësore për restaurimin e kaldrëmeve, pohon ai për mikrofonin e RTS Gjirokastra. Që në 81 që kam hirë, kam qenë punëdhënë në komunale, sepse i vogël mosha ishte etiu. Vazhdimisht kam punuar në komunale, si që në ndërën, basë ndaj,
Basu është i shkolla në monumentet e kulturës, atelje, si quaj monumentet e kulturës, dhe veç këtë punë, me këtë punë, me gurte, me shovatimet, me këto, me kadrë dhe me të. Këtë atë e ke trashguar nga familjarët? Jo, nuk e kam të trashguar, po si shtë thashë, kam qenë që i vogël, kur kam vinë punë, dhe kam punuar gjithmonë mbështetës, ose punëtori mjeshtrave, atyre usarave që nuk përsëritet më, që do na mungojnë shumë, sepse koha është e tillë që vërtet punojë tani, por të ki zanasi mund të themi, ose ka të drëmes bugën, si shumë, është i tillë që nuk po trashigohet dhe me vjen keq që është në humbje. Të gjitha kanë vazhduar, janë trashiguar me dru, me këvëndjere, me suvat, kurse kjo diku ka ngelur, që nuk vazhdon të vjetë një të trashigohet jetë si vazhdim. Sepse po vderë si të thuash, në janë të pakt të mësosh nuk ka fundas njerë. Ja gjithmonë njerë ju sa të jetë gjallë punon, do të thotë që duhet të jetë bashkullëtar me mësimin, ose me ato që të mësoj. Po, kam punuar me shumë, janë shumë ustadar gjirokastrit, shumë prej tyre që e kam në tjetë duhet të qohemi në këmë, përsa kurtizoj membri në gojë, sepse kanë qenë ata mjeshtra që nuk përsëritën, si që thash, ka edhe të tje që janë të mosha, e po, përshemë sot në të them, përshemë të është dalë ambashimi, në ustad që sarjet, nuk përsëritet, shumë e mirë, ka plus të tjerë, po, ata që ka shumë të tje që nuk janë më tani, Spiro Bezhani, për shembull, kur isha te kafë drëmet në pazar që punova të gati një vit e ca që bën, edhe ai që është një plak që sot, dhe që kanë ngelur një ustadhas, po më të vjetër ai, po me ata kanë punuar, që i vogël të thashë, dhe ku shkojnë pas tyre që si mësonim gurin, si ja gjenim, si ja matim, si ja hipnim. Për Drinin, zanati Gurs Kalitësit është një artë më vete, dhe aq më tepër kur bëhet fjalë për punimin e kaldrëmeve. Ndërkohë ai shpreh se guri është jeta e gjirokastrës, mjeti që identifikon historinë e këtij qyteti me tradita. Këtë punë e kaldrëmeve dashuroj sepse është diçka më e veçantë se pavarësisht se emrin guri e ka gur është, por është më e veçantë se sa një mur apo një diçka tjetër, sepse është artë më vete, si mund të thuash, dhe nuk them se edhe unë kam arritur atë perfekcionin e duhur, po gjithsesi në momentet që jam i kënaqur, mund të them asnjëherë, po në momentet që bëjmë një punë, mundojmë të bëjmë më të mirën e mundshme, se ne jemi gjirokastrit, edhe këto janë punë që të bëjnë mirë, që të ngelen mirë. Guri është lënda e parë, si të themi, baza e parë, ose lënda e parë e gjirokastrit, e qytetit, sepse çdo gjë është në gur, e bërë me gur, zbukuruar me gur, mbështetur në gur, dhe gjithçka, shkel në gur, gjithandej, është vetëm gur. Dhe kjo është që ka dhe vlerat e veçanta, po. Zanati gurgdhënësit nuk duhet të lihet në ares, pasi janë mjeshtrat e rinj, ata që do të vazhdojnë të mirëmbajnë dhe të restaurojnë këtë qytet. Shprehet Drini. Më vjen keq që duhet që të vazhdoj tradita. Unë e kam thënë dhe njërë dhe dua që ta me që mundësia erdi, ta them që duhet që diku të marri rrugë në kuptimin të thuhet dhe të bëhet diçka e natyrës që zanati i grupëdhënë që po është, pa i kalë drëmeve, duhet që të vazhdoj të bëhet tradita e të mundësohet mundësisht me kurse, me këshu, sepse nuk po avancon, po ngellë tek një brez farë, tek një brez moshe që nesë nuk ka të tjerë. Ustadarët që po punojnë tani me kaldrëme, si që kanë qenë ato kohë që të shigoj, si që kanë qenë për ndërmarjera, që qenë ato ustadarë zingjira, si mund të themi që vinde një brez, dikte një brez, vinde një brez, e përcilte, shikoj sot sepse nuk përcilet këshu. Është haruar. Është haruar dhe mundohi njerëzit të ta marrin këtë gjë në përmjet atyre ustadarëve të vjetër, ta vjedhin si thua ja Tereza Natin ose ta përfitojnë ose ta thithin si të thuash, por nuk ka kurse të mirëfillta ose kurse ta thon ta ose shkolla të mirëfillta që të jenë për punimin e kaldrëmit. Kjo është mangësi për mua, jo mangësi, po më vjen keq sepse nuk po shoh ustadhar që të bëjnë kaldrëmit të moshës 30 pa lemë të vegjël.
Drini dhe puna e tij e palodhur për restaurimin e kaldrëmeve është burim inspirimi për cilin do që dëshiron ta nisë atë zanat, i cili nuk duhet kurse si të humbas, pasi është tradit karakteristike për Gjirokastrën. Zhvillohet në Dervicjan sezoni 2 i garave sportive Deropoli Run. Pjesëmarrësit garuan në kategoritë 12-61 km. Ky event u organizua nga Bashkia Dropull në bashkëpunim me Konsullatën e Përgjithshme të Greqisë në Gjirokastër. Rikthehet pas 2 vitesh eventi i garave sportive Deropoli Run. Aktiviteti nisi nga qendra e fshatit Dervicjan të Bashkisë Dropull që në orët e para të mëngjesit të sotëm. Pjesëmarrësit garuan në 3 kategori, 6 dhe 12 km për grup moshat madhore dhe 1 km për grup moshat e vogla. Garuesit ishin nga zona e Dropullit, përveç tyre ka pasur dhe garues nga qytete të tjera të vendit, si dhe shtete si Greqia dhe Amerika. Itinerari garave përfshinte zonat e fshatrave Vanistër, Haskov, Goranzi. Një ndër organizatorët e këtij eventi, Andrea Baruta, është prehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra lidhur me rëndësinë e këtyre aktiviteteve që nxisin promovimin e zonave historike të qarkut Gjirokastër dhe rritjen e aktiviteteve sportive. Ishte një garë me më shumë pjesëmarrje nga garë në parë. Erdhën njerëz nga Tirana, Gjirokastër, Premeti, udhëtuan nga Amerika të vinë këtu, nga shumë vende, nga Greqia, udhëtuan dhe erdhën vetëm për apostafat për garën tonë. Qëllimi këtij gare është të vinë sa më shumë, të na ndihmojnë të shikojnë kulturën tonë në vendet e Dropullit, po edhe në qarkun e Gjirokastrit, të vizitojnë kalanën e Gjirokastrit, pazarin e vjetër, të vizitojnë manastiret e Dropullit, kemi plot male, monumente kulturore. Kishim 3 gara, gara 12 km 6 dhe 1 km për fëmijët. Ishin të gjitha me nishe nga qendra e Dervicjanit, 6 km deri në Goranxhi dhe kthehet prapa, dhe 12 km kalonte brenda fshatrave Haskov, Vanistër dhe Goranxhi dhe Dervicjani. Bashkë me fëmijët në garën vrapim 1 km kalonim 200 pjesëmarrje. Një prej pjesëmarrësve të kësaj gare, Leonard Peçi, përfaqësuesi Maraton Albania, është prehur se ky event ishte për të një eksperiencë veçantë dhe mbreslënëse. Si të gjitha eksperienca sportive, dhe kjo ishte një nga më brillante që kemi përjetuar këtu në Dropull në minoritet. Unë jam një nga përfaqësuesit e Maraton Albanias dhe me të marrë vesh kemi ardhur për zhvilluar këtë garë fantastike këtu në Dervicjan, 12 km dhe 6 km. Jemi shumë të kënaqur sepse, siç na thanë organizatorët, kemi zënë dy vende të dyta për meshkuj dhe për femra. Dhe kjo është qershia ambitore për ne. Kjo është era e parë për ne, sezonin e parë nuk kemi qenë, pasaj për shkak të pandemisë kjo u anullua. Dhe tashmë ne ku ka gara, ku ka evente sportive, si dhe nga vetë emri Maraton Albania, kemi dëshirën e madhe sepse e duam sportin atletikës dhe jemi prezent kudo në Shqipëri dhe jashtë. Deropoli Run është organizuar nga vëllezërit Baruta në bashkëpunim me Bashkinë Dropull dhe Konsullatën e Përgjithshme të Greqisë në Gjirokastër. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ. Ndahemi bashkë në Ruta Kofshin.